I shkryetari i kuvendit dhe njëherë shkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, është tëftuar nga dhomat e specializuara të gjykatës speciale. Këtë ka bërë të ditur vetë Veseli në një konferencë për media, a i tha se do të udhëtoj për në Hagë me 40 orë. Përgjigje e tij ndaj kësaj thirrje tha se do të jetë pozitive. Si një nga udhëhecit e ushtrisë trinitare të Kosovës, unë sot kam pranuar ftesë nga dhomat e specializuara për të intervistuar me 40 orë në Hagë. Ashtu si që jam zotuar, se në momentit që do të kisha një ftesë të tillë, unë do të bëja publike. Koha në të cilën kishte shërbyer në ushtrinë qlirimtare të Kosovës e quajti epokën më krenare të jetës së tij. Epoka e ushtrisë qlirimtare të Kosovës është pjesa më krenare e jetës sime. Kam qenë i bekuar që isha një ndër ideatorët dhe themeluesit e saj, luftëtari i lirisë deri në shtrimin e vendit. Veseli është rizgjedhur kryetari PDK-s në qershor të këtij viti pas një vot kundër. Ndërkaq nga viti 2017 deri në këtë vit, shërbeu si kryetari i kuvendit të Kosovës.